ku je o vlla? Po, pse i thotë ça ke? Kam rakun në qafë, kam në lek borxh, kam në send borxh, kam ngacmu motrën, kam ngacmu grun. Jo, atëherë ça ke? Hajde më tako. Jo, unë kam qenë në do male dikur para nja tre vjetë ku isha në TikTok. Nuk shasha dot unë. Le mos t'isha male, le t'jem në, në mes Tiranës. S'kam frikë rob të gjallë në këtë botë. Shaj nga mëngjesi deri në darkë. Po nuk e shaj dot nënën e tjetrit mor, pa pas gja borxh mor, nuk shahet nana e tjetrit, motra e tjetrit, gruaja e tjetrit mor. Mos mo, mos mo, mos mo, mos, mos mo. Për besë edhe presidentët e Rusisë e të Amerikës i kisha shajt. E s'kishin ça me m'bo. Kështu që jam tu munu që të mesazh më dhënë, na loni, se unë njëherë mund të shkarkoj TikTokun dy, dy, dy ditë, tre ditë edhe e fshi. Kaq shumë, nuk kam ça me pa, domethënë. Ça me pa, ça me bo. Ba kam thënë unë ca herë që jam fut se u kam ik një dy tre herë. Kam qef mu fut, po të ishte TikToku sikur është, bashim muhabet, bashim gallata, të kaloshim mirë. Do isha fut për zotin, darkë për darkë, kur të kisha kohë të lirë, një orë, dy orë, një herë në javë, dy herë në javë. Po me ça mu fut? Ça mu fut? Pjetri në Kinë, thotë të qifsha nanën, të qifsha motrën. Pse mor vlla, pse, pse? Se je në Kinë. Pi hajde ma, ma shaj këtu përballë, ose më thy, ha, hypi avionit, hajde filan vend. E takohemi edhe ma shaj përballë. Po ma shajte përballë, Të jap dorën e ta bi edhe nanën edhe motrën edhe gruan të ma shkërdhesh. Po ma shajte përballë. Po jo ti në Kinë e unë Kore të Veriut e të më shash nanën e motrën. Tjetrit. Pa të pas borxh, jo po mendoj. Janë intriga të vjetra këto që përdorni për besë shqiptarëve. Këto që i bani ju këtu nëpër TikTok, ca tipa që ju shikoj, Për zotin kam bërë që në 92-shin, ku kemi qenë kalamaj, ku lozshim me, me, me kopas. A di kam... Po vlla, është më e ndershme. Nëse do lek, ke nevojë për lek. Ky tjetri vlla, më jep 5000 euro, më fal 2000 euro, më jep 10000 euro. A ma e ndershme, për më jep 10000 euro. A ma e ndershme, për besë ore. Unë me ba, me ba me, me ra keq. Edhe çunave shumë TikTok si kam të shok, nuk kam turp i tham jep 10.000 euro vlla se i kam për hall. Më jep 50.000 euro nëse ke mundësi. Po jep dal t'i shaj nanën, t'i shaj motrën tjetrin për lek. E knej dilni e flisni për rregulla për burrni, e zot na ruj, e zot na ruj. Unë këtu në TikTok nuk e kam fitu atë drejtësinë time, di pse s'e kam fitu? Se unë nuk ja dal dot me gojë. Me gojë unë jam dekë dy fjalë. Me të thënë, nalu, mos më bje ma, mos e zgjat ma, mos e tepro ma. Kaq di me gojë unë, pastaj di ndryshe. Po me të pas përballë. Kaq di unë. E kështu që këtu për gojë kanë qenë të tjetër të tjerë të shkathët që e kanë lujt. Domethënë, një herë kanë ba milionerin, një herë kanë ba Topinin, një herë kanë ba, ça me të thënë, nuk e di ça me të thënë, domethënë, Vizon, që kam pa të do njerëz në TikTok, nuk kam bërë gjysmën e botës, kam, kam bërë burgjet e këtë Evropës, kam gjysmën e jetës nëpër burgje, edhe do bi prapë nesër. S'kam marru akoma me burgjet unë. Marova këtë, dhe vazhdoj tjetrin unë, e di unë që e njoh veten time. Po s'kam pa vlla, s'kam pa kështu. Keni hall. Po Fabio, më jep 500 euro, më jep 1000 euro. Kush të jep lek më të shajt nanën e motrën, të shajt mu nanën e motrën, e të jep lek? Po ti nëse.